Qytetarët e Vlorës e cilësojnë vendime politike, ato që mori UEFA për kombëtaren shqiptare të futbollit. Në prononcimet e dhëna për televizionin 6+1 Vlora, qytetarët e kanë cilësuar një padrejtësi të madhe, veprimin e UEFA-s, ndërsa shprehin bindjen e tyre se do të jenë instancat e tjera për fshiktuar dhe apelin, ata cilët duhet të japin drejtësin për këtë çështje. Vendimi i UEFA-s kombëtare ishte tepër negativ, mendoj, dhe kishte edhe shumë racizëm. Për mendimin tim i takonte 3 pikësha. Kombëtarës tonë. E mendoni se do të merë i këj vendim, apo? Po, e mendoja. Duke që ishte diçka që nuk shkonde. Do të apelohet vendimi? Keni shpresë se ndoshta instancat më të larta do t'japin drejtësi? Po, pse ja, kam shumë shpresë. E mendoj që do t'japin vendimin e tur. Një anë shumë janë. Mendoni se do të merë i këj vendim? As mendoj është një herë. Ishte pa mundur. Do të apelohet vendimi, keni besim të instancat më të larta? Sigurisht që kemi. Ta që UEFA bashkohet me gjithë të tjera, nuk krijoj që neve i pap të gjitha në stadium, që bënë gjitha veprimet, sebri. Që do të merë të 3 pikë Serbia, ku nuk ishë asgjë? Atër e resë morëm asgjë, njëmë. Ne kotë u futëm, kjo është mirë që të merë me politikë, nuk merë me futbolë. Kjo është e marë, kryeministri kështu tha për politikës. Me i thekta nuk do mere me politikët të mere në gjërat tjera. Keni shpres tani të instancat më të larta pas i vendimi do apelohet? Po do vend të ka jo, apelimi po. Edhe atë nuk nga bëngjë. Ata do vend me atë të gjithë, me Serbini, pa që i futi platit të gjithë, hova platini. Nuk e pristim dhe është shumë i gabuar. Mendoni se instancat e tjera, pasi vendimi është apeluar, do t'japin drejtësi? Shumë kjo vendimi ishte politik, besoj se do besojmë tek apelimi. Për mendimin tim është vendimi gabuar, shumë i gabuar. E prisnit një vendim? Jo. Mendoni se instancat e tjera do t'vendosin drejtësi pasi do t'apelohet? Nuk besoj, ne jemi vëndi diegur. UEFA prezentoi një ditë më parë edhe masat ndëshkuese për kombëtaren shqiptare të futbollit dhe kombëtaren e Serbisë pas incidenteve në Beograd. Shqipëria humbi në tavolinë ndeshjen me Serbinë dhe është gjobitur me 100.000 euro, ndërsa Serbisë u hoqën 3 pikë dhe u gjobit me 100.000 euro dhe është dënuar me zhvillimin e dy ndeshjeve pa tifoz. Por këto veprime shikohen nga qytetarët e Vlorës si veprime politike të UEFA-s, duke cilësuar këto vendime të papranueshme, por ata shprehin bindjen se apeli dhe instancat e tjera do t'japin drejtësinë e munguar.